Kancelia e Partisë Demokratike pritet në orën 12 mbledhja kryesisë Partisë Demokratike thirrur nga zoti Berisha mbrëmjen e djeshme, sikurse do të përcaktohet vimësia e aksionit, po ashtu edhe mënyrat se si Partia Demokratike do të shkojë në zgjedhjet e 14 majit. Lidhem me Osman Stafon. Osman, përshëndetje. Përshëndetje Nesida, në faktit e sotme do të ketë edhe mbledhjen e parë të kryesisë Partisë Demokratike pas vendimit të gjykatës së apelit për të zhbërë vendimin Zhukri dhe përpasoj pritet të diskutohen mjaft çështje të rëndësishme që lidhen me vazhdimsinë e asaj që cilësohet nga Sali Berisha si revolucioni pajisor i cili do të përfundoi me largimin e kryeministrit Rama, sikundër do të diskutohet edhe për mënyrën, për skenaret që do të ketë tashmë që do të shkojë tashmë Partia Demokratike drejt zgjedhjeve të 14 maj, duke qenë se tashmë nën logon zyrtare dhe siglën e Partisë Demokratike nuk mund të shkojë pas vendimit të gjykatës së apelit. Pra do të jenë këto dy çështje mjaft të rëndësishme që do të diskutohen sot me një nga forumet me rëndësi të Partisë Demokratike, siç është kryesia e Partisë Demokratike. Sikundër ditën e nesërme në orën 17 do të mlidhet Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, i cili do të ketë gjithashtu në fokus diskutimet rreth çështjes për mënyrën se si do të shkohet në zgjedhje, po nga ana tjetër edhe për vazhdimsinë e aksionit opozitar. Ndërkohë që nga burimet e mia kam të konfirmuar se Sali Berisha në këto ditë e papërcaktuar ende, por në këto 2 ose 3 ditë do të ketë një takim edhe me kandidatët për kryebashkiak të dal nga primaret në logon e Partisë Demokratike. Pra zoti Berisha do zhvilloj një takim edhe me ta, sikundër pritet edhe një takim tjetër me grupin parlamentar të kësaj partie politike. Pra, takimet me forumet më të larta të Partisë Demokratike vinë më njëherë pas vendimit të gjykatës, duke qenë se duhet thënë që shpeshherë tek sa e kemi pyetur Sali Berishën për një, pra kemi parashikuar një lloj vendimarrje të tillë nga gjykata e apelit se çfarë do të bënte Partia Demokratike për të regjistruar në zgjedhje, zoti Berisha ka deklaruar, pra ose ka lënë kuptohet se nuk ka një plan B dhe se logoja zyrtare apo vulla e Partisë Demokratike nuk do të merret nga tjetër kush, por do të ishte vullnet i demokratëve, pra të asaj që ata kanë votuar duke marrë pjesë sipas tin kuvendin e 11 dhjetorit e po ashtu edhe në forumet e tjera të Partisë Demokratike që janë krijuar sipas soi e atij kuvendi. Osman, ka mbritur zoti Berisha në zyrë, është gati për pak momente besoj për të nisur edhe fjala në kryesinë e Partisë Demokratike, por më pas do të vihet në një mbledhje pa praninë e kamerave apo jo. Pa tjetër, zoti Berisha kam rritur në Selim Blu rreth orës 11, pra ditë sot me rreth 1 orë përpara takimit që ai do të kishte me kryesinë e Partisë Demokratike, sa kaq antarët e kryesisë Partisë Demokratike, shumica e tyre janë në katin e dytë ndërtesës teksa presin që të vazhdoj dhe të nisë mbledhja, sa kaq ka edhe antarë të tjerë cilët janë duke hyrë në Selin Blu për të marrë pjesë në këtë mbledhje dhe aty do të ndjekim edhe fjalën e cila pjesën e parë të fjalës zoti Berisha, e cila do të jetë e hapur për mediat, për publikun dhe pastaj ka një pjesë të dytë e cila do të zhvillohet me dyert mbyllura. Faleminderit Osman për informacionet që përcove.